Marti ishte radha e Ilir Beqajt që të shkonte përpara Komisionit Hetimor për Konvencionet në Shëndetësi për të përgjigjur deputetëve në lidhje me informacionin që ai disponon për këtë çështje. Me pranga në duar në hyrje të kryesisë së kuvendit, Beqaj priti disa orë përpara se të dilte përballë ish kolegëve të tij në Komisionin Hetimor, aty ku u paraqit i qetë dhe me kujdesin për të ndryshuar edhe shishen e ujit. Shkak i vonesës së Beqajt u bën debatet dhe përplasjet e forta mes deputetëve të dyja palëve që disa herë shkaktonin ndërprerjen e mbledhjes së komisionit. Më thuaj si e ke emrin dhe ta jap, kur ta përmendin emrin. Nëse e ke Not ta jap, nëse e ke Ilir ta jap. Zonja Vogçi. Lutem, po. Më shumë keqardhje, por Jo, më pak keqardhje fare. Thojni zotit Meta të qetësohet. Debatet e ashpra dhe përplasjet vijuan edhe pasi Beqaj doli para komisionit, dhe këtë herë shkak u bën një kërkesë ish-ministrit përpara se të niste dëshminë e tij. Beqaj kërkoi që deklaratën ta bënte me ilustrim të disa pamjeve përmes PowerPointit. Kam ardhur për të përgjigjur si dëshmitar, kam lexuar që ligji më njeh të drejtën e një deklarate të kontekstualizuar. Jepi. Jam konsultuar me avokatin. Jepi. Deklaratën dua ta ilustroj me mjete audiovizive. Zoti Spau. Kemi infrastrukturë, na Zoti Spau. Na jep foto ta administrojmë. Nuk është mendimi im, është një foto. Ta administrojmë. Pastaj mendimin e keni tuaj ju. Kjo kërkesë e Beqajt u kundërshtua me këmbgulje nga opozita, e cila theksoi se nuk do të ketë asnjë lloj trajtimi preferencial për ish-ministrin, por ai do mund të shprehet siç kanë bërë të gjithë ata që kanë shkuar në komision për të dëshmuar. Nuk e lejon ligji, a ka mundësi të lutem që ti përshtatemi ligjit, ta respektojmë ligjin, të lexoni deklaratën se po humni kokot. Nëse nuk doni ta bëni, unë detyrohem që të kaloj te pyetjet e deputetëve. Meqense i referohemi ligjit, e kam lexuar ligjin dhe ligji nuk i jep të drejtën kryetarit të marrë një vendim për vendimin e tij. Nuk e ke qenë në arrest kur ka dalë vendimi i gjykatës kushtetuese, ka dalë një vendim i gjykatës kushtetuese që i ka rrëzuar ato nene që ti ju referove. Komisioni Hetimor për Konvencionet në Shëndetësi ka nisur veprimtarinë e tij që në muajin mars dhe deri më tani është hyrë dy herë duke zgjatur afatin e veprimtarisë nga korriku deri në nëntor.